Ekzistenca e një liste sekrete me emrat e personave që financojnë terrorizmin nga Shqipëria është evidentuar nga Drejtoria Përgjithshme e Parandalimit dhe Pastrimit të Parave. Ky fakt u bë publik në Komisionin e Sigurisë Kombëtare nga drejtori i deleguar Agim Ismaili pas dërheqjes së Alket Hysenit. Për herë të parë në vend u bë shpallja listimi i brendshëm për persona të dyshuar për financim terrorizmi me miratimin e ligjeve për masat kundër financimit të terrorizmit. Në vitin 2013 në tetor dhe ky ligj u provua gjatë vitit 2016 që një numër personash edhe shqiptar u listuan në ato lista si financues terrorizmi përpasoi gjitha konsekuencat e mëtejshme për ngrirje asetesh e pasurisë të tyre. Ismaili tha se trafiku i drogës por gjeneron para të pista, ndërsa për 2016-ën janë bllokuar 28.772 milion euro transaksione të dyshimta. Ndërtimi sipas drejtorisë së parandalimit mbetet sektori ku pastrohen shuma të mëdha parash. Janë 184 procedime penale të filluar për pasim parash. Çka do të thotë që materialet e dërguara janë të vëra, të vlefshme dhe krijojnë bazë dhe i thonë 50% e tyre kanë filluar me njëherë procedim penal. Rreth 28 milion euro të blokuara në parat gatshme blokuara në banka. Kryetari i Komisionit Spartak Braun artikuloi dyshimet se bankat e nivelit të dytë janë të implikuara në pastrimin e parave të bandave. Po dyshoj që në një bank bëhet pastrimi i madh parash. Keni një denoncim jo? Keni një hetim? Parat kryesisht në përbanka, pra transakcionet dyshimta aty ne kemi aty vinë na vinë rast më forta dyshimta. Është një fluks shumë i madh transaksionesh dhe detyrimisht janë të ekspozuara gjithmonë që aty mund të pastrojnë para. Domthonë nuk mund ta ndaj këtë zonë asëm kemi as skemi. Drejtoria Parandalimit të Pastrimit të Parave në këtë raportim tronditës të saj ngriti shqetësimin edhe për përplasjet e shpeshta që kanë hasur me prokurorin. Kërkojmë që të marrim e të njoftohemi për vendimet e pushimit apo të mos fillimit që prokuroria ndërmerr. Një tjetër shqetësim i ngritur në këtë komision ishte edhe dalja e parave të pista nga pika doganore përmes mos kontrollit apo korrupsionit në këto pika.